Fati i 1612 personave të shtetit të Vjosa Osmanit që u zhdukën nga lufta e fundit në Kosovë mbetet nën hije edhe këtë vit. Në ditën ndërkombëtare të zhdukjeve të dhunshme, nisë marinore për të drejtat e njerëzit në Kosovë solidarizohet me dhimbjen dhe revoltën e familjarëve dhe shoqërisë më gjerë për zbardhjen e së vërtetës dhe gjetjen e drejtësisë. E lidhur me këtë, kjo organizatë do të organizojë një aksion rrugor dera e pritjes. Aksioni rrugor dera e pritjes do të mbahet sot në sheshin Skënderbeu, duke filluar nga ora 18:00. Në misionin e gjetjes së personave të zhdukur është janë